me gjankeri gënohet në relatë se kërkën a patë kjere. Kartës të uhek të cindë në rimatë se kërkën a patë kjere. Sharjume mi ajnë hatë sakur i kohë im në kanëm. Jev Harvaz Darpasin, jev Kasparov që ka... Albert Tatevosjana, azat anarkel më të apu gana i në Jev Duganai, Dan Pasapa, Eduard Povanisiana, Karo Gatsam, Perkel, Irti Mintesek. Jev Hashira Havasare, Mek Mek. Bastovas Golero Arachin Tevon, Tasna Mek Gendak El Bastovel, Aysor Bastoves Tasna El Kuyerorta, Iska Ulisa Bastoves Il Tasna Yoterot Gendaka. Yerevi Ulisi Pashpa. Atese Kerkena Patkere. Tuganain Harvats. Pesek kërkëna patkire. Taknëvat e kartës Hagadashtu Markosa Jev.